Pare se të filloj me videon, do juftoj e të abonoshit në kanalin ton, thënje për jetën dhe të klikoni si për ziles për të marrë një uftimet e videove tona më të reja. Falimin derit! Nga kolesterolit të trajtimi i artritit, vetit medicinale të hithrës. Vetit shëruet se të hithrës janë të një që në lashtësi dhe kjo bimë është një burimi pasur me antioksidant. Një filxan me gjithë e hithrë përmban 37 kalori, 2.4 gram protein, 0.1 gram yndyr, 6.7 gram karbohidrate, 6.1 gram fiber dhe 0.2 gram sheqer. Ithra është një bimë e egër e ngrënshme. Pjesët medicinale të bimës janë në gjethet në rënjë dhe fara të hithrës. Lule dhe gjethet janë të mbuluar me dampën da jeshtë nevojshme të përdore në doreza gjëtë mbledhjes të tyre. Ithra përba një sasit të madhe të hekurit dhe klasifikohet se një nga bimët më të mira natyrore kundra në misë përveç mineraleve të hekurit është e pasur me vitaminën C, K, minerale të magnezit, kalcium, fosfor, përmbane dhe klorofil, tanine, mukoz dhe karotenoid. Ullë kolesterolin dhe ju mbron që të shfryeni në pak di. Nisë një që sot detoksin me lëngun e hithrës lëng limonit dhe patëll gjanë. Hithra një më së miri si një lach natural kundra në misë. Ka një efekt të favorshëm në stabilizimin e sheqerin në gjak dhe fale efekteve diuretike, në regullimin e presionit e gjakut, mjëson, dhe gjakut, përmirëson tretjen dhe nëzjerin e toksinave nga trupi. Në mjekësin popullore e hitra përdore që përdore në trajtimin e sëmundjeve mundjeve romatizmale për mëlqin në shpretkën dhe të stomakut, akne dhe ekzemën. Rënja e flokve për tretjen dhe parandalimin e gjakderdjes për dhimbje dhe kokës për pa Përveç kësaj, përdore një hitra për të bërgatimet të shishme dhe të shëndechme si salata, supa dhe byrejt. Përveç se të që në një burimi mirë i kalqim dhe mineraleve të tjera që mund të ndihmoj në ullën e rezikut të sëmundjeve të veshkave, o shte o dhe sëmundjeve të tjera serioze. Gjethët e itrës janë gjithashtu një burimi mirë i acidit, lineolik, kërcetinës, hekur, magnez dhe kalju. Vitamina C më sistemin imunitar dhe në mbrën nga dhujet të ndryshme të sëmundjeve, dhe vitamina A është nevojshme për sëndetin e syve. Përveç kësa, hithra është aleati fuqishëm i një sërkushteve të tjera shëndecore. Ajo ka aftësim jaftë të edhe në lehtësimin e artritit. Gjetët e ithrës janë në gjetër të dobishme në reduktimin e inflamacionit dhe dhimbjeve në kyqe. Në një studi me 27 njërës dhe me dhimbje të gishtave të artritit, gjetën lehtësime duke aplikuar gjetët e ithrës në zonën e prekur gjdo dit për një avë. Regulon nivelli e shëqeri në gjatë si pas Healthline, gjethet e i thrës përmbaj në një përbërës të quajtur U dë një, që vepron pronë në gjashëm e insulinë në trup. Me gjithse nevojitën më shumë kërkime, shkenstarët besojnë se hitra mund të ndihmoj në kontrolin e sheqeri në gjak të njerëzit me diabet. Përmirëson shëndetin e frimë marjes. Hitra ka që në preko është e preferuar në mjekësim populore për shkak të roli dhe saj në luftën kundra allergjive sezonale dhe së mundjeve të tjera të lehta të frimë marjes. Një studimi viteve 98, ku morën pjesë 98 pjesë marës për gjethet e itrës në ngrirje, për allergjit dhe gati përfitimet të rëndësishme ishte edhe përdorimi drejt për drejt i itrës. Shëndeti i prostatës Gjethet e itrës mund tje një trajtim efektiv për disa kushtet të prostatës, si hiperplazia beninje e prostatës e intjet të prostatës, me qithatë nevojitën më shumë kërkime në këtë fushtë. Një provë klinike e 287 njërzve me BHP zhbëlluaj një reduktim të ndjeshëm të prostatës e zmadhuar pasi u trajtuan me gjithë e hithre. Rijadhërimi i flokve Gjithëse si hithra është një nga ilacet më të vjetra rigeneruese për trajtimin dhe parandalimin e rënjës e flokve. Kjo është arsue për shkak të sasive të mëllatës qofurit dhe dioksidit të silikonit në hithër, e cila përmirëson shëndetin e flokve duke forcuar lëkurën e kokës. Përdorimi i rregullt i shampos me ithërz mund të nxisë rritjen e flokut dhe të zvogëlojë edhe humbjen e flokut tuaj. Ithra është përdorur prej shekuish për të trajtuar simptomat e alergjive, veçanërisht të shkatuara nga poleni dhe nga pluhuri. Ithra është po aq e që mirë sa praktikisht mund të çojë në falimentimin e farmacive. Ajo që duhet të dimë është se në luftën kundër alergjive, të gjitha ilaçet shoqërohen me efekte të shumta anësore, ndërsa ithra jo vetëm që nuk ka efekte anësore, por ti e edhe përfitime shëndetsore. Ithra është një bimë përmtuese në trajtimi në sëmundjeve të alzajmeri, artritit, astmës, bronkitit, gurve në veshka dhe sklerozës. Për më tepër ithra përdojë në luftën kundër zbogët dhe e që së të tepër të nga flokët. Sot në Gjermani, hithra shqitet si një bimë medicinale për sëmundje dhe prostatës. Ajo përdojë gjyrësisht në pregatitje në shumë i të kushteve të ndryshme kundër inflamacioneve. Shtetet e Bashkuara të Amerikës gjithë të hitrës përdoren edhe kundër sëmundjeve reumatizmale, kundër artritit, tensionit të lartë të gjakut, madje edhe për njësër probleme së të tjera si që janë alergji. Rënjët e ithrave përdoren edhe si kura naturale për rënjën e flokut, cikleve femërore, hemoroideve dhe ekzemave. Nëse vendos me hitrën, në gjishta ose në zonat të tjera të prekura nga artriti, dhimbja mund të qëtësohet dhe i në 88%. Si që mund të keni kuptuar, përfitimet që vinë nga ithra janë të mëdha asa vështirë të renditën ato në një video të vetme. Një afton të zjeni ithra në ujtë të vluar dhe lëngu të konsumorit zdo di. Me gjitha të për se të bëni këtë duhet të konsultojni me mjekun, sepse ithra mund të ndihmoj të një sër ilaches. Êshtë të provuar se nëse jeni duke marë ilache për diabetin dhe pini lëngje ithra, atër një veli rakjeve në zemër tensionit të gjaku dhe shqeqenave në gjak, dhe të ullet ndjeshëm është të rëndësishme të dini kur duhet të përdojnë i në mënyrë që të evitoni edhe komplikacionet që mund të kryojnë në shëndetin të uaj, si pasoj e medikamenteve që mund të merni. Në mjekësim popullore, i hithrat një e cimre drejsha e bimve mjekësore, për shkakt e efekteve të saj pozitive në shërimin e disa problemeve. Përdorimi kësa i bime gjatë periullës e pranverës dhe të verës, njëmonë në pastrimin e gjaku dhe të të shëmurve ma në Këshilohet që gjatë kësaj kohë të konsumohet sa më shpejt dima i thrës në formë salate ose dhe gatuar në sup dhe byrek. Gjithashtu mund të pjenë tre gota qaj në dit nga kjo bim. Kjo bim më ndihmon edhe në problemet që mund të shfaqen në mëlqi edhe për prodhimin e lëngu të tëmthit, për këtë që dhim je këtë rekomandoj të, të pini një got në dit nga qaj për gatitur i thrës. Êshtë të mirë i të pjetë herë në mëngjes edhe për të dhënë efektet e duhurat. Një ndihmë të madhe jep hithra edhe për një sër funksione sa më të mira për veshka dhe sëmundjeve të tjera reumatike dhe artritin. Për të pregatitur qaj e nevojtet një lugë nga bima e thadhe dhe e grimcuar. Kjo masë hithet në një gotë me ujtë në zekë dhe lije në qetësi për 15 minuta. Më pas kullo dhe pje të rejë në ditë nga një gotë. Një tjetër mënyrë për të shërua ardhimit e reumatizmës është dhe vendosja e bimës së freskot në kontaktët drejt për drejt me lëkurën. Vendimi i dhimbjes rrihet edhe me bimën e freskë derisa të dalluohet një nyollë e kuqe. Te nënat me fëmijë të vegjël, përdorimi i ithrës ndihmon në prollimin e qumshtit, aq i rëndësishëm për shëndetin e të voglit. Në kozmetikë ndihmojnë kundërronisë flokut dhe zbokthit. Personat që kanë probleme me zbokthin rekomandohet larja e kokës me lëngun e ftohtë dhe zëria i ithrës. Është mirë që larja dhe krye të kryhet dy herë në javë dhe të vazhdojë në eliminimin përfundimtar të zbokthit. Larja e kokës me ujnë e ithrës këshillohet edhe për ata që ka në probleme me rritjen e nga daltët të flokut. Për të pasur flok të gjatë dhe të shëndeqëm rekomandohet larja e flokut me këtë bimë. Ithra është e njohër si tonifikues shumë i mirë i organizmit, ajo ndihmon edhe ata që ka në probleme me kolitin dhe së mundjet të tjera të zorës të trashë. Për dore në formën e qajt, ashtu edhe si qështë. Konsumi i përdi që me qajt të hitrës ndihmon në rigenerimin e qelizave të gjakut dhe ato të lëkurës. Përdoret më së tepërmi në Angli dhe ka dhënë rezultate të mahnitshme në sistemin tretës kardiovaskularit të tjera. Por të regoni të kujdeshëm, efektet anësurë të ithrës janë të panjohra. Êshtë të thelbësisht e dëmshme të përdoret nga personat që kanë akumulime ujore, që pasoja aktivitetetve të kufizuara në zemër dhe në veshka, pasi si qaj në zitë largimin e ujrave të tepër nga trupi. Dhe ithra mund të përdore në nëmbiqyri në një eksperti për të evituar komplikacionit e sajtë të dëmshme, në shëndetin tuaj. Vëmëndje Informacione në këtë video ka në përqedhim që të plotësojnë, të mosës vëndësojnë në këshillan nga mjeku juaj osofru e si i kujdesi tuaj shëndecor, dhe nuk ka në përqedhim që të mbulojnë të gjitha përdorimet e mundshme, masat para prake ndërveprimet ose efektet e tyre negative që mund të kryohen në shëndetin tuaj. Pasit adyqonit këtë video, doj uftoj ati bërnit like dhe të shpërndanit atë në profilin të uaj në mënyrë që të informohen dhe miq të të